4 persona janë lënduar në aksident komunikacioni me tre veturave që ka ndodhur në mëngjes në orën 7:40 minuta në rrugën regionale Kumanov-Likov. Vetura e pare tipit BMW drejtuar nga 31 vjeçari BF vinte nga Likova drejt Kumanovës, dërsa nga ana e kundërtët ka qenë vetura tipit Opel Astra i drejtuar nga 25 vjeçari SC dhe automjeti treti furgonit i drejtuar nga 33 vjeçari MP nga Kumanova. Siç informon policia, vozici i veturës BMW ka marrë lëndime të rënda, pashtu është lënduar dhe bashkëudhëtari i tij 45 vjeçari BA. I lënduar është dhe udhëtari në furgon BT. Të gjithë të lënduarit janë dërguar në spitalin e Kumanovës.